Mise keni anë... Kritikat për situatën në arsim nisën nga foltorja e kuvendit. Partitë opozitare kritikuan Ministrinë e Arsimit për rëndim të gjendjes në këtë sektor, duke mos i mbajtur premtimet e dhëna e duke i bërë fajtor për largimin e mësimdhënësve nga Kosova. Nga 160 çerdhe të premtuara, kene realizuar as 10% të tyre. Rezultati në PISA është më keq se që ishte dhe në 2018-ën, e të tjera, e të tjera, e të tjera. Dhe si për ironi, sot në Liri, mësimdhënësit vetëm në këtë dy muajt e fundit, rreth 600 sosh kanë larguar nga Kosova. Jemi hipokrit në ne që i rrehim shuplaka të gjithë për veteranët e arsimit, atë njëjtën kohë përkrahim ndryshimet ligjore me ju hek vitet kontribut dhënse. Imaginoni sa hipokrit jemi. Partia Social-Demokrate zgjodhi një aksion për mes së cilit ngelën Ministren e Arsimit Arbërie Nagafci. Ndërsa po prisni që vetë Ministria dhe Kryeministri Kushti të vini në bibliotekën kombëtare për një aktivitet të paralajmëruar, ata u përplasën me policinë e Kosovës. 9 aktivist u arrestuan dhe u liruan vetëm pak orë më vonë. Ndërkohë 14 organizata të arsimit parauniversitar nisën mbledhjen e nënshkrimeve për peticion, ku i bëhet thirrje institucioneve për vëmendje dhe veprim konkret në arsim për shkak të situatës së rëndë. Kërkesa e parë, riorganizimi i shkollave me më pak se 60 nxënës. Kërkesa e dytë, pensionimi i vullnetshëm i parakohshëm për mësimdhënësit mes moshës 55-64 vjeçare. Dhe kërkesa e tretë, vlerësimi vjetor i shkallësive dhe njohurive të mësimdhënjes për të gjithë mësimdhënësit. Ky peticion synon të marrë 10.000 nënshkrime deri në shtator për ta proceduar në kuvendin e Kosovës.